Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Bima me fuqi magjike, sjell para, dashuri dhe lumturi, kudo rreth jush. Të gjithë kemi në kuzhinat tona, erëza dhe barishte të ndryshme, të cilat gjithashtu kanë shumë veti medicinale. Sidoqoftë, paraardhësit tanë para së gjithash besuan në vetitë tyre magjike. Këtu do të shihni se cila bimë është më e mira për pasuri dhe prosperitet dhe cila është e mirë për lumturinë. Borzi lokur për pasuri dhe prosperitet. Nëse keni pak para, provoni pak borzi lok. Borzi loku do t'ju bëjë të pyesni se çfarë është me të vërtetë e vlefshme për ju, dhe do t'ju bëj të kuptoni se si të arrini atje. Provoni ta konsumoni gjatë mëngjesit për një ditë më të fryqme. Trëndafila për dashuri dhe miqësi. E dini që trëndafilat janë një simbol i dashuris dhe miqësis, ndaj pse të mos i përdorni për të përmirësuar marrëdhëniet rreth jush. Ata do të bëjnë mrekulli për romancën, miqësinë dhe marrëdhëniet familjare. Ato mund të përdoren edhe si erëz në ushqim, por mund t'i përdorni edhe për të bërë një skrap trupi ose tonik. Rozmarina për shërim. Nëse jeni të lënduar emocionalisht, rozmarina do të ndihmoj në qetësimin dhe shërimin e plagëve të padukshme. Besohet se qetëson ndjenjat aktuale, por gjithashtu ju ndihmon të bëheni një person më i fort emocionalisht. Bëje një shtëpin tuaj aromatike duke zdjerë fetat e limonit, rozmarinën dhe vaniljen në ujë. Hudra për mbrojtje. Hudra eliminon të gjitha llojet e shqetësimeve, ka përfitime të shumta shëndetësore, por është e lidhur dhe me mbrojtjen nga gjërat e liga. Kështu që shtëpia juaj do të jetë mbrojtur shpirtërisht. Në familjet rurale, shpesh do të shihni thelpinj hudre të varur në murin e kuzhinës, dhe kjo nuk është rastësi. Trumz për dije. Sipas besimeve, trumza lidhet me dijen dhe mirëkuptimin. Nëse e përdorni, mund t'ju ndihmoj të kuptoni më mirë shumë gjëra në shtëpinë tuaj. Mente për të menduar më qartë. Nëse po kaloni një kohë të vështirë, ku duhet të merrni disa vendime të rëndësishme në jetë, provoni të uleni me një filxhan çaj mente dhe pastroni mendjen. Si një bonus shtesë, mentja ka një mori përfitimesh shëndetësore. Livando për bukuri. Livanda është një bimë qetësuese që mund të ndihmojë të relaksojni dhe të shikoni botën përreth jush me sy të ndryshëm. Mund t'ju ndihmoj gjithashtu të gjeni bukurinë në veten tuaj. Përdorni produkte banje me bazë livande. Sherebel për pastrim. Në kultura të ndryshme, sherebela konsiderohet e mirë për pastrimin e shtëpisë nga negativiteti ose ndikimi i mendimeve të dëmshme. Kanell për fatë mirë. Nëse jeni në kërkim të lumturisë, shtoni kanellën në një filxhan çaj ose ëmbëlsirën tuaj të preferuar. Ashtu si borziloku, ajo është e lidhur me mirëqenien dhe besohet se stimulon intuitën që mund të ndihmoj të sillni lumturi në jetën tuaj dhe të shmangni gjërat e këqija. Sillin para dhe lumturi, këto bim kanë fuqi magjike. Është fakt që bimët kanë një efekt pozitiv në psikikën dhe jetën e njeriut, ndërsa ulumtimet kanë treguar se ndihmojnë në menaxhimin e stresit. Disa prej tyre konsiderohen dhe se ndihmojnë në përmirësimin e psikologjisë sonë dhe ofrojnë një atmosferë më të këndshme. Lulja e bozhures konsiderohet si simbol i fatit të mirë dhe ofron shumë përfitime. Konsiderohet gjithashtu se pamja dhe aroma e saj ndihmojnë psikologjin ton. Nuk është rastësi që shumë nuse
e zgjidhin buqetën e tyre dhe dekorimin e kishës me këtë bim. Nëse jeni njërës që i doni bimë dhe përpiqeni gjithmonë të mbani një lule afër vetes, kjo bim është ndër bimët e dura. Përveç pastrimit të ajrit, mbrojtjes nga pluhura dhe kimikatet e dëmshme, kjo bim është një ndër bimët më të njohura në botë për përcjelljen e energjisë pozitive në shtëpinë tuaj. Pafund, njerëz në botë janë të interesuar për bimën e njohur si krasula o vata, ose siç njihet për të gjithë njerëzit, të cilët e quajnë bima e fatit. Teknikat e lashta kineze të feng shui, të cilat kanë ardhur ndër shekuj të transmetuara brez pas brezi, kanë patur dhe këtë bim si një facilse dhe auguri mirë për shumë para. Kjo bim me gjelbërim në të gjitha stinët besohet se sjell fat në anën financiare të çdo familjeje. Të gjitha ta të cilët kanë udhëtuar në përbot e kanë parë këtë bim në për balkone apo hotele të ndryshme. Pasi kjo bim si pas ekspertëve të feng shui, sjell fat në biznes dhe ndihmon në ruajtjen e ekuilibrave. Lulet që sillin dashuri dhe sukses në jetën tuaj. Është e njohur se bimët në shtëpinë tuaj janë po aq të mira sa për shëndetin, ajsaj dhe lumturia juaj. Pavarësisht se shumë teori dhe besime sugjerojnë se bimët mund të sillin dashuri, fat dhe prosperitet në jetën tuaj. Nëse jeni duke kërkuar për bimë me fat në shtëpi ose jashtë në kopësht, ka një numër të bimëve të konsideruara me fat që ju mund të zgjidhni. Bimët bambu besohet të sillin fat të mirë dhe të mbrojnë të gjithë anëtarët e shtëpisë kundër fuqive të këqija. Sferat e bambus të njohura gjerësisht si laki bambu janë të përshtatshme për përdorim shtëpiak ose zyre. Rritja dhe shëndeti kësaj bime lidhet me fat dhe pasuri të mirë. Përshtatja e ndryshme të gjetheve të kësaj bime paraqesin prona të ndryshme. Ju mbillni një shpresë kur ju zgjidhni të sillni një bim të këtill në shtëpinë tuaj. Ajo simbolizon një jetë të lumtur dhe sjell fat dhe mirëdashje në familjen tuaj. Bimët e saj luajnë një rol të rëndësishëm, pasi ato japin energji pozitive në ambientin ton. Sipas feng shui, bimët me gjethe të rrumbullakosura janë të sigurta për të sjell pasuri të mirë për ju. Jade është një dhuratë tradicionale që u jepet pronarëve të rinj të biznesit dhe kur vendoset pranë hyrjes mendohet të sjell prosperitet dhe sukses. Kjo lule, edhe me emrin fabrika e parave sepse gjethet e saj të rrumbullakta, shpesh në formë zemre, të gjelbërta dhe të errëta, i ngjajnë monedave. Vendosja një lule si kjo në qendër të dhomës tuaj redukton ankthin dhe stresin, gjithashtu ju ndihmon në çrregullimet e gjumit. Njëra ndër lulet më të qëndrueshme është barbaroza. Çdo fletë ka simbolikën e vetë, ndërka e simbolika e barbarozës është që sjell fat. Lulet më të popularizuara janë shumë të qëndrueshme dhe të lehta për mirëmbajtje. Barbaroza është një bim shumë vjeçare, me erë të mirë me gjethe si pëllëmb dhe pushë. Lulja e saj me ngjyra të ndryshme si pas llojit, kultivohet në kopshte si lules bukuruese dhe aromatike dhe është shpallur si mbretëresha e kopshteve. Kjo bim balancon hormonet dhe gjithashtu forcon imunitetin ërçlodhëse, largon stresin, depresionin dhe ankthin. Gjithashtu thuhet se kjo bim sjell fat të mirë në shtëpinë tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen
edhe shokët tuaj. Faleminderit.